fryti i frymës është durimi. Fryma e shenjtë e Perëndisë do të ushtrojë durimin në ju, për ju, te ju, për mes jush, për të mirën tuaj. Sepse ky është vullneti i Perëndisë për ju, që të ndiqni vullnetin e tij, të esni në rrugën e tij. Katër dekada më parë, ne filluam shërbesën prekja për t'i drejtuar njerëzit në mbar botën në një marrëdhënie më të thellë me Jezus Krishtin. Përgjatë viteve, ne kemi parë madhështinë e Perëndisë, dashurinë dhe bekimin e tij në mënyrë aq të mahnitshme, sa duam që të gjithë ta njohin atë. Ndaj le të hapim fjalën e Perëndisë dhe ta kërkojmë atë së bashku. Sot në programin prekja ju ftojmë të ndiqni. Durimi, thelbësor për të provuar më të mirën e Perëndisë. Kur ju e pranuati Jezusin si shpëtimtarin tuaj personal, me njëherë, fryma e shenjtë erdhi në jetën tuaj për t'ju vullosur si bijë të Perëndisë. Kjo është arsyeja si e dim që jemi përjetësisht të sigurt. Është vepra e ti dhe jo sjellja e ti që na bën ne të pranueshëm tek Perëndia. Dhe në këtë proces, kur unë mendoj për këtë gjë, kujtoj faktin që fryma e shenjtë na vullosi ne dhe na pajisi gjithashtu për të bërë çdo gjë që ai na thirrri të bënim. Shumë njerëz jetojnë një jetë të tërë në kishë, pagëzohen herët në jetë, dëgjojnë shumë e shumë predikime dhe asnjëherë nuk e kuptojnë që Perëndia kur nuk synoi që ata të jetojnë një jetë të krishterë. Kur? Ai synoi që ata ta lejojnë frymën e shenjtë që banon në ta të jetojë jetën e Zotit Jezus Krisht. Pra ne jemi të pajisur jo vetëm për shpëtim, por ai na pajisi neve për të bërë çfarëdo që na thirrri të bëjmë, çfarëdo që na bëri të jemi dhe na krijoi të bëjmë. Ndaj kur mendoni për jetën tuaj dhe mendoni për sfidat me të cilat përballeni, mbani mend këtë gjë, që ju tashmë keni marrë fuqinë e frymës së shenjtë që të jetoni dhe përballeni me çdo situatë, çdo rrethan në jetën tuaj. Ai nuk na shpëtoi neve që të merreshim vesh sa më mirë që ne të mundeshim. Ndaj, kur mendoni për jetën tuaj dhe mendoni për ato me të cilat përballeni, kur përballeni me vështirësi, ato thoshi se jeni person i duruar. Dhe e vërteta është që të gjithë ne mund të kemi fusha në jetën tonë, ku është e vështirë për ne që të qëndrojmë dhe të mbahemi tek ajo që mendojmë ose që na pëlqen të bëjmë. Durimi është një dhuratë nga Perëndia, por nuk është diçka për të cilën ne punojmë. Është një dhuratë e Zotit përmes frymës së shenjtë. Kur u shpëtuat, ai u vullosi si një nga bijtë e tij dhe filloi të jepte në jetën tuaj nëse keni lejuar frytin e frymës së shenjtë, dashurinë, gëzimin, paqen, durimin dhe për këtë unë dua që të flasim tani. Unë dua që të flasim për gjithë këtë çështje se sa thelbësore është që unë dhe ju të provojmë durimin e Perëndisë në jetën tonë sepse ai prek çdo gjë që ne bëjmë. Dhe një nga objektivet e tij kryesor është që ne të na nxisë të ecim me durim në jetën tonë të krishterë. Ndaj, dëgjojeni këtë. Psalmi 27, vargu 14. Prit me ngulm Zotin, ji i fort, ki i zemër, pra prit me ngulm Zotin, po, pritni Zotin, po pse e thaj këtë? Sepse që të presësh për Zotin, ndonjëherë duhet të jesh i fort, dhe ne duhet të marrim guxim. Sepse ndonjëherë presionet janë atje për ne për të marrë vendime në jetën tonë. Burri, gruaja, familja, puna, çfarëdo që të jetë, ai thot: "Prit." Dhe tek Psalmi 37 vargu 7 ai thot: "Tre herë në këtë pasazh, rri në heshtje para Zotit, rri në heshtje para Zotit dhe prite atë dhe mos u hidhro." Psalmi 40 thot: "Unë kam pritur me ngulm dhe durim Zotin, dhe ajo përkul mbi mua dhe dëgjoj britmën time." Vini re këtë gjë. Unë kam pritur me ngulm dhe durim Zotit, dhe ajo përkul mbi mua. Ajo përkul dhe dëgjoj atë që unë po i thosha atij dhe ai u përgjigj lutjesime. Pra, durimi është shumë i rëndësishëm. Në çfarëdo lloj aspekti të jetës. Pra, si do ta përkufizoni durimin nëse dikush ju thot: "Mirë, shpjegoj, thjesht ma përkufizo pak durimin." Çfarë do të thoshit ju? Është qëndrimi në qetësi pa u ankuar, nën stres, mërzi, ose kohë të gjatë i nati. Pra, bëjeni vetes pyetjen. A jeni ju të qetë dhe jo ankues kur gjërat nuk shkojnë si çdoni ju?
Dhe më lejonin t'ju jap përkufizimin më të thjesht të durimit. Dëgjojeni këtë. Durimi është vullneti për të pritur. Kaq keni nevojë të dini. Durimi është vullneti për të pritur. Do me thënë, ne kemi situata në jetën tonë ku duhet marrim vendime. Dhe prapë ka raste kur nuk dim çfarë të bëjmë, ose kur Perëndia bën një kontroll në shpirtin tonë dhe duhet të marrim një vendim. A do të presim ne për drejtimin e Perëndis apo jo? Shumica e njerëzve nuk duan që të presin. Ata duan që Zoti të veprojë sipas programit të tyre. Mendoni për këtë. Ne duhet pranojmë që Zoti është i gjithdijshëm, ai di gjithçka. Ne duhet që të pranojmë se ai di gjithçka për ne. Ne duhet pranojmë se ai e di se çfarë është më e mira për ne. Dhe prapë arrim në situata ku Perëndia na thotë të presim dhe ne nuk duam të presim. Dhe kështu ne nxjerrim gjithë arsyet pse nuk duhet të presim. Ne shohim njerëzit e tjerë dhe ata kanë këtë, kanë atë, edhe ne pse duhet që ne të presim? Sepse Zoti me dashurinë dhe fuqinë e tij të pafundme e di që në kohë të caktuara në jetën tonë gjërat të caktuara nuk shkojnë. Pra Zoti na krijoi neve që të bëjmë çfarë? Që të jetojmë për të, të shërbejmë atij dhe të pasqyrojmë atë. Sepse ai na krijoi neve për të jetuar jetën që ai ka vendosur brenda nesh. Sa herë që dua të bëj diçka që ai nuk dëshiron që ta bëj dhe unë këm ngul për atë, atëherë unë jam i padurur. Sa herë që ne shtym Perëndin, mirë Zot, unë kam pritur mjaftueshëm dhe është koha që ta marr atë që dua. Dëgjoni këtu. Perëndia është mbrojtësi ynë më i madh. Dhe kur ai thotë jo, dëgjoni, mos mendoni se Zoti po ju refuzon juve, çfarë po bën Zoti për ju? Ai po ju mbron juve. Dhe kur Zoti thot jo, është për mbrojtjen tuaj. Shpeshherë ne mendojmë, e po Zot, po të më doje, do ta lejoje gjithë këtë dhe atë tjetër. Është gatishmëria për të pritur. Ndaj bëjeni vetes pyetjen, a do thoshit ju se ju jeni njeri i duruar? Mendojeni për një çast këtë gjë. A do thoshit se jeni një njeri i duruar? Do të thotë që ju me qetësi toleroni vonesat që Perëndia cakton në jetën tuaj kur ai thot jo. Ju shkoni tek ai për diçka që besoni se është vullneti i Zotit për jetën tuaj, i luteni për atë gjë dhe prapë dëgjoni këtu. Ja se çfarë ndodh. Ju e pyesni Zotin për atë dhe ju nuk dëgjoni asgjë. Dhe e pyesni për atë dhe vet nuk dëgjoni asgjë. Ndaj thoni, e po duhet të jetë mirë sepse Perëndia, Zoti nuk më tha që nuk mundesha. Mos e ndiqni atë drejtim. Nëse ju thoni, unë do ta bëj këtë sepse Zoti nuk më ka thënë që nuk duhet, si thoni sikur të prisin që Zoti t'ju thotë se duhet. Dhe kështu ne mund ta ndryshojmë fjalën e Perëndis, mund t'i ndryshojmë rrethanat me qëllim që të justifikojmë dëshirat tona, kur shpesh herë ato janë pengesë në jetën tonë. Ato janë fara shkatrimi në jetën tonë, sepse nuk jemi të gatshëm ta presim Perëndin. Dëgjoni, a do ta pranonin që Zoti ju do juve? Nëse pranoni, thoni amen. Disa për jush e pranojnë, disa jo. Perëndia ju do, më lejonit ju bëj një pyetje. A i do një fëmijë tuaj? A i jepini tani, a i do një fëmijë tuaj? Po mirë. Nësa ata ju kërkojnë diçka që ju e dini se do t'i lëndoj ata, a do një tuaj jepni? Mirë, po pse prisni që Zotit a bëj këtë? Ju i kërkoni Zotit diçka, dhe ndonjëherë Perëndia thot jo, dhe ja çfarë bëni ju. Shpeshherë njerëzit thonë, e mirë do të hap shkrimit që të gjej çfarë thot Zoti. E kam dëgjuar shumë herë këtë gjë. Dhe kështu ata hapin psalmet dhe fjalët e urta ose ndonjë libër tjetër dhe kërkojnë vargje, ata e gjejnë një pasazh që thot. Më pas ata thonë, le të shohim këtu, dhe ata kërkojnë. Dhe ata thonë, Perëndia duhet të jetë duke më thënë mua diçka këtu. Ata e gjejnë vetes një vargje që thot se ata mund ta interpretojnë si një pongë nga Zoti dhe thonë, Zoti më tha që mund ta bëj këtë. Kjo nuk është mënyra se si Zoti vepron. Më dëgjoni pak. Kur ju u shpëtuat, fryma e shenjtë ju vulosi ju si bijë të Perëndis. Ai banon në ju 24 orë në 24. Një nga qëllimet kryesore pse emri juaj është shkruar në librin e jetës së qenjit, pse jeni vulosur si bijë të Perëndis, ai jeton në ju që t'ju drejtojë juve. T'ju udhëzoj për jetën tuaj. Fryti i frymës është dashuria, gëzimi, paqja dhe durimi që është pjesë e asaj që ai bën në jetën tonë. Pra ju keni, brenda jush, keni të vërtetën absolute, pusullën e duhur, atë që do t'ju jap drejtim në çdo rast që ja kërkoni atij. Ky pra është ai. Sepse Perëndia e di se sa e ndërlikuar është jeta.
Ai nuk na la këtu të ndarë nga fryma. Ai tha dëshepujve të tij, qëndroni në qytetin e Jeruzalemit derisa të merrni fuqi prej së larti. Nuk mund ta jetoni jetën që unë ju kam dhënë pa frymën e Perëndis. Dhe kështu pikërisht këtë bën ata, ata pritën derisa ai erdhi dhe hyri në ta. Kur ju shpëtuat, fryma e shenjtë erdhi në jetën tuaj, ju vulosi si bijë të Perëndis. Ju jeni përgjithmonë bijë të Perëndis, s'mund të humbisni, pasi ju vulosët me gjakun e Jezusit, nuk mund të humbisni. Por pa dyshim që mund ta bëni lëmsh jetën tuaj, duke mos e dëgjuar frymën e Perëndis që erdhi të jetonte brenda jush për t'ju dhënë drejtim dhe udhëzim dhe qartësi në çdo aspekt të jetës suaj. Kështu pra, durimi është kritik. Dëgjoni çfarë thot ai. Fryti i frymës, domethënë ju mund të prisni që fryma e shenjtë të shprehë veten në mënyrat e mëposhtme. Dashuria, gëzimi, paqja, durimi. Kështu pra, ju keni të gjallin brenda jush, i gatshëm t'ju ndihmojë në çdo rrethant të jetës. Ndaj le të mendojmë një çast për këtë. Çfarë duhet që ne të kemi durim? Ne kemi kërkesa dhe un kam qenë i krishterë për 73 vite. Dhe e dini çfarë, Zoti nuk më ka çorientuar asnjëherë. A e ka marrën gjithnjë vendimin e duhur? Jo. Por a dini çfarë, sa herë që ka marrë një vendim të gabuar, unë e kam pranuar. Zot, ti u përpoqe të më tërhiqe vëmendjen dhe unë nuk të dëgjova. Dhe më pas ju mësoni se kjo nuk shlyhet kurrë. Dhe ju ndiqni vullnetin e tij, esni në rrugën e tij. Pra, çfarë kërkesash kam në jetën time nëse unë do të jem i durueshëm? Së pari unë duhet të kem besim tek Zoti. Unë kam besim tek Zoti për të ditur se ai do të më drejtoj mua. Çdo herë kur unë të kem nevojë në cilin do drejtim, sepse ai premtoi ta bënte këtë gjë. Dhe së dyti, unë duhet të kem frymën e bindjes. Nëse unë kam një frymë bindjeje, unë zgjedh të bindem Zotit. Ndoshta unë mund të nguroj dhe duke e humbur disi, por fryma e shenjtë është atje për të na nxitur ne, për të na dhënë ne drejtim, të bëjmë çfarë që të mund të ndjekim ata. Dhe pa tjetër, ja se çfarë ndodh. Ne dalojmë kohën e Perëndis. Fryma e shenjtë do të na tregoj ne kohën. Shpesh herë ne kërkojmë atij diçka që nuk është vullneti i tij në atë çast. Nuk është plani i tij tani, por ai plan mund të jetë më vonë. Dhe ajo që duhet të bëjmë është të jemi aq të mençur sa të themi mirë Zot. Nëse nuk është plani yt, ose nëse nuk është vullneti yt tani, më jep hir që të pres, derisa ti të japësh leje që të kem ose të shkoj kudo që të jetë. Më pas, nëse do të jeni të duruar, duhet ta doni Zotin. Nëse nuk e dua Zotin, nuk do të jemi duruar. Nëse nuk e dua atë, i dua gjërat tani. Nëse nuk e dua atë, dua që gjërat të ecin në mënyrën time dhe kur unë dua. Por, nëse unë jam i duruar, unë duhet ta dua atë. Me fjalë të tjera, nëse dua atë, do të jemi duruar. Dikush thot, unë e dua Zotin, por nuk ka asnjë por. Nëse dua atë, do të jemi duruar. Nëse nuk e dua atë dhe nuk i besoj, atëherë unë nuk do të jemi duruar. Ndaj bëjeni vetes këtë pyetje. A do dëshironi ju që burri juaj, gruaja, miqtë tuaj, njerëzit me të cilët punoni, t'ju shihnin si një njeri të duruar? Ka vetëm dy përgjigje, po ose jo. Po ju shohin, jo nuk ju shohin. Dhe kjo për shkak të sjelljes suaj, bisedës suaj dhe karakterit tuaj rreth tyre. Nëse dua veten, nëse dua gjërat, nëse dua njerëzit e tjerë më shumë se Perëndin, atëherë unë do të kënaq veten time. Por Zoti kërkon më të mirën për bitë e ti. Nuk ka asnjë person që mund të thotë, e po Zoti nuk do më të mirën për mua. Po, ai e do. Mirë, nëse ai do më donte, ai do të më jepte atë vajzë, atë djalë. Jo. Arsyeja pse ai nuk ju ka dhënë është sepse ai ju do. Sepse dashuria e Perëndis nuk ka asnjë kufi. Dhe ajo dashurie është aq e fuqishme sa Perëndia do të thotë jo. Kur ai e di se ajo që duam nuk është prej tij, ai do të na e bëjë të njohur këtë gjë. Fryti i frymës është durimi, gatishmëria për të pritur aq sa është e nevojshme. Ndaj pyetini veten nëse kjo është e vërtetë. Mirë, po duhet guxim për të qenë të bindur ndaj Zotit. Duhet gjithmonë guxim për të qenë të duruar. Sepse ndonjëherë, me raste, unë kthej kokën pas në jetë dhe mendoj, por Zot, unë kam arritur buzë greminës dhe nëse ti nuk bën diçka shumë shpejt, unë do të bije në gremin. Çfarë? E dini kush është në anën tjetër të greminës? Zoti plot fuqishëm. Ju nuk do të bini në gremin. Ka kohë në jetë
kur Perëndia do të lejoj të arrim shumë para asaj që ne mendojmë se është një dëshpërim i thellë dhe i pandryshueshëm, por ai është gjithnjë atje. Ai është Zoti i dashurisë, i drejtimit, udhëzimit dhe këshillës në jetën tonë. Duhet guxim për të besuar atij dhe thjesht të thuash, duhet të jemi vendosur që të presë. Unë mund t'ju jap shumë ilustrime njerëzish ndër vite që i kam këshilluar që të prisnin për diçka që ata do të blinin, të prisnin për diçka në martesën e tyre, të prisnin për diçka për fëmijët e tyre, ose të rinë të mund të presin për vendimit për universitetin dhe gjërat të tjera. Në çfar do lloj rasti që unë kujtoj, sa herë që një person merrte një këshill të perëndishme dhe zgjidhte të bënte atë që donte, nuk përfundonte asnjëherë siç e kishte synuar. A e dini pse? Sepse Zoti dëshiron të na jap më të mirën ne. Dhe ai thotë, unë do të edukoj dhe do të mësoj rrugën në për të cilën duhet të ecësh. Dëgjoni këtu. Ne e filluam duke thënë se durimi është fryti i frymës. Është një dhuratë nga Perëndia, që do të thotë se pikërisht brenda jush keni kapacitetin për të marrë vendime me mençuri. Fryti i frymës është durimi. Fryma e shenjtë e Perëndisë do të ushtrojë durimin në ju, për ju, te ju, përmes jush, për të mirën tuaj, sepse ky është vullneti i Perëndisë për ju, që të ndiqni vullnetin e tij, të ecni në rrugën e tij. Dhe Zoti e di që ka kohë dhe situata të vështira me të cilat ne përballemi. Dhe ndonjëherë ne nuk dimë çfarë të bëjmë. Dhe ai është aty për të na treguar çfarë të bëjmë. Nëse ju jeni ndjekës të Jezusit, nëse ju jeni të krishterë, nëse keni pranuar Zotin në jetën tuaj si shpëtimtar, brenda jush ju keni këshilltarin e vetëm, kryesor, më të madh, më të mirë për çdo situatë me të cilën përballeni në jetë. Ai do t'ju drejtojë juve. Zoti nuk do t'ju afshehet të vërtetën juve. Ai nuk do t'ju ambaj këshillën e urtë. Nëse ju nuk keni këshillë të urtë, kjo ndodh sepse s'ja keni kërkuar. Dhe pse? Sepse Perëndia ju do juve pas edhe një kusht. Ai do më të mirën për ju, pavarësisht çdo gjë. Pra, fryti i frymës është durimi. Durimi nuk është një subjekt i njohur. A e dini sepse? Ju a them unë pse. Sepse ne duam atë që duam, kur e duam, si e duam dhe kjo është. Dhe kur nuk mund ta kemi, nuk duam që dikush të na thotë pse nuk duhet ta kemi. Unë e kuptoj shumë mirë këtë. Jezusi tha të njëjtën gjë kur ai foli, por njerëzit nuk deshën të dëgjonin disa nga gjërat që ai tha, por nuk ishte problem. Ndaj le të mendojmë një çast për këtë. Pse ne themi se durimi është thelbësor për të provuar më të mirën e Zotit? Së pari, është thelbësore për një jetë me bindje ndaj Perëndisë. Nëse do t'i bindem Perëndisë, do ta dëgjoj atë. Nëse unë e dëgjoj atë, atëherë duhet t'i bindem atij. Nëse unë do t'i bindem Perëndisë, unë duhet të jem i gatshëm të heq dorë nga dëshirat dhe opinionet e mia personale me qëllim që të bëj atë që ai thotë. Ky është Perëndia që më do mua. Më dëgjoni pak. Çfarëdo që jeni duke kaluar dhe për çfarëdo të jeni duke u lutur, dhe Zoti po ju thot juve jo, dëgjoni këtu. Kur ai ju thot jo juve, çfarë thot në të vërtetë? Ja se çfarë po thot. Unë të dua ty. Joja e Perëndisë është një të dua. Dhe dikush thot, e po kur Zoti më thot jo, unë zemrohem. Jo, kur Zoti më thot jo, ai po thot unë të dua. Atëherë mendoni për këtë, është thelbësore për të ndërtuar një marrëdhënie të mirë me njerëzit. Dhe ky është durimi. Nëse do të keni miq të mirë, duhet të keni durim me ta. Dhe unë nuk kam pse t'ju them nëse jeni të martuar, ju duhet të keni durim me njëri tjetrin. Kudo që punoni, duhet të keni durim. Nuk është vetëm një dhuratë nga Perëndia, është një kërkesë për të qenë në gjendje të merreni vesh në jetë me fëmijët tuaj, me burrin tuaj, me gruan tuaj. Nëse jetoni me dikë që nuk ka durim, kjo është një situatë shumë e vështirë. Që të gjithë ne duhet që të kemi durim, dhe që të gjithë ne kemi nevojë të jemi në gjendje ta shprehim durimin ndaj njerëzve të tjerë, sepse njerëzit e tjerë bëjnë gabime. Ne mund të jemi të padoruar nëse nuk jemi të kujdesshëm. Por a vini re, gjë këtu, padurimi nuk shëron asnjë gjë. Nuk shëron. Ju keni brenda vetes frymën e shenjtë që do t'ju jap juve një drejtim të qartë për çdo gjë në jetën tuaj për të cilën shqetësoheni. Çdo gjë.
në çdo marrëdhënie, çfarëdo qoftë ajo. Dhe mendoni për këtë gjë, koha është shumë e rëndësishme. Koha është e rëndësishme në sporte, e rëndësishme në financa, është e rëndësishme në marrëdhënie, e rëndësishme në luftë, e rëndësishme në fotografi. Koha është shumë e rëndësishme. Perëndia është gjithmonë aty, brenda jush si ndjekës i Jezusit që jeni. Ju keni frymën e shenjtë brenda jush, që t'u jap juve drejtim të qartë në çdo aspekt dhe rrethant të jetës suaj, nëse ju jeni të gatshëm ta prisni atë. Prisni për Zotin. A ju jep ai drejtimin të qartë më një herë? Shpesh herë po, por për një vendim madhor në jetën tuaj, mund t'ju duhet të prisni, derisa Zoti t'ju tregojë çfarë të bëni. A jeni të gatshëm të prisni? A e çmoni ju urtësinë e Zotit? A e vlerësoni urtësinë e Perëndisë? A e nderoni urtësinë e Zotit? A e dëshironi urtësinë e Zotit aqsa të prisni, derisa Perëndia t'ju a bëjë të qartë se çfarë të bëni? Dhe unë njoh shumë njerëz që kanë marrë vendime, që e kanë ditur se nuk duhet i merrnin. Por shpesh kjo është ajo që dëgjoj. E po, unë kam pritur 3 muaj. E po, unë kam pritur 6 muaj. Unë kam pritur 2 javë. Kam pritur e kam pritur dhe asgjë nuk ndodhi. Edhe kështu pra çfarë? Ndaj bëra atë që desha. Por Zoti na donë. Ai do vetëm më të mirën për ne. Kur Perëndia thot të prisni, ja se çfarë dëgjoni prej tij. Unë të dua ty. Kjo është ajo që ai po bën. Perëndia na do kur thot që të presim. Bani mend që unë thash se durimi është gatishmëria për të pritur. Dhe, kur ne presim, ne shohim Zotin të punoj. Dhe shpesh herë e kam parë këtë në vetë jetën time. Më është dashur të presë për diçka, dhe më në fund, Zoti ka bërë që gjërat të mund të ndodhin. Sërish, përgjigja ime ka qenë kjo. Faleminderit i Jezus, faleminderit i dashur Perëndi që unë prita. Faleminderit i Jezus që nuk eca para teje. Shumë njerëz sot mbase nuk janë të lumtur sepse ata kanë refuzuar të presin Perëndin për një drejtim për diçka në jetën e tyre. Shumë njerëz janë në telashe të mëdha sot sepse nuk kanë pritur. Shpesh herë un kam folur me njerëz të martuar që më kanë thënë mua, e dija që nuk duhet ta kisha bërë këtë. Dhe pse kanë bërë këtë? Në fakt, ata japin disa arsye. E po, un kam marr pikërisht këtë vendim në jetën time. Dhe nuk kam menduar kur që të pyes Zotin. Ajo që dua të vini re është thjesht një gjë. Perëndia ju do juve, ju krijoi dhe ka një qëllim për jetën tuaj, mund të mos e dini se cili është qëllimi, mund të keni jetuar 2/3 e jetës, pa e pyetur kur Zotin për diçka, por un po ju them, se ai ju do juve, ju shpëtoi juve, ai ka një qëllim për jetën tuaj, një plan për jetën tuaj, dhe ai do t'ju a bëj të qartë nëse ju ja kërkoni atij dhe qetësoheni. Mos e shtyni atë. Me fjalë të tjera, ju thoni, e po, unë kam pritur 2 javë, shumë kohë. Është shumë kohë për mendjen tënde të kufizuar, por nuk është shumë gjatë, dëgjoni pa këtu. Po ju bëj një pyetje, është i përsosur Perëndia, thoni amen. Amen. Do shta mos vonohet ai? Ja. Atëre, pse të mos presim për ta? Nëse ne themi se është i përsosur, dhe se ai nuk vonohet, atëre, nëse unë po pres jam në kohë, unë të pres derisa Zoti të thotë se ky është qasti. Me gjithë zemrën time ju them se nuk mund të humbisni kur. Kur. Po të isha 25 vjeç dhe të ju thoja këtë, ju do të harronin. Tani 85 vjeç ju them që kur nuk do të humbisni. Unë jam gjendur në situatat nga më të vështira, shumë situatat të vështira, situatat traumatike, dhe kur, nuk do të humbisni nëse prisni në Zotin. Besojini atij. Dëgjojeni atë, priteni atë dhe shihni se çfarë ndodh. Nëse nuk e keni pranuar kur Jezusin si shpëtimtar, nuk funksionon. Nuk funksionon. Ndaj do t'ju them thjesht këtë gjë. Ju do të luftoni gjithë jetën dhe do të bëni shumë gabime dhe do të përfundoni në shkatrim pa Jezus Krishtin në jetën tuaj. Por nëse jeni të gatshëm t'i kërkoni atij t'ju falë mëkatet, t'i adorzoni atij jetën tuaj, ju do të keni këtë pasuri të mrekullueshme, të përjetshme, të plotfuqishme.
frymën e shenjtë që ju jep juve udhëzim, drejtim dhe kohën e përsosur, nëse ju e dëgjoni atë. Dhe unë ju inkurajoj juve që nëse sjeni të shpëtuar dhe se keni pranuar Krishtin, zgjidheni këtë çështje dhe lejoni Zotin Jezus Krisht të bëhet Zoti jetës suaj. Jeta juaj do të ndryshojë. Dëgjoni. Mos jetoni një jetë jashtë vullnetit të Zotit, sepse duke bërë këtë gjë nuk provoni bekimin e Perëndisë. O Atë, ne të duam të adhurojmë dhe të falenderojmë që Ti nuk gabon asnjëherë. Gjithmonë je i përsosur. Koha jote është krejtësisht e përsosur. Ne lutemi që Fryma e Shenjtë do t'i flasë çdo personi që po dëgjon, që të gjithë ne ta hetojmë veten tonë të ripërtërihemi në lidhje me durimin që ne kemi ose nuk kemi. Ti e di se kush po dëgjon këtu tani. Kush po kërkon të marrë një vendim këtë ditë, nesër ose dikur gjatë javës, ose para se java të mbarojë. Vendim madhor në jetën e ti. Zotun, lutem që ti do t'i japësh atij urtësi mjaftueshëm që të mund të pres derisa të dëgjoj qartë prej teje atë që duhet të bëj. Dhe të jetë i sigurt që ti gjithnjë do t'i japësh atij udhëzim të qartë për gjithçka. Atë ne të duam dhe të adhurojmë për këtë në emër të Jezusit. Amen.